Bashkia e Pogradecit përball në këto zgjedhje dy kandidat që vijnë nga partitë e majta. Socialisti Artan Shkëmbi kërkon një mandat të tretë nga bashkëqytetarët, ndërsa Luan Topçiu i partisë Lëvizja Socialiste për Integrim garon në siglën e koalicionit qeveritar dhe kërkon për herë të dytë votat në qytetin e lindjes, pasi në zgjedhjet e 2009-s kandidoi për deputet në kuvendin e Shqipërisë. Shkëmbi, i diplomuar për matematik dhe babai i 4 fëmijëve, ka ardhur në krye të bashkisë së qytetit liçenor në vitin 2003. Mendon se ka dhënë shumë për qytetin e tij, por thot se ka ende projekte për të çuar përpara. Në dy mandatet e para kam treguar se çfarë di të bëj. Kam treguar që di të filloj dhe të përfundoj projekte të rëndësishme për qytetin e Pogradecit, ku më i rëndësishmi padyshim është projekti i pastrimit të liçenit të Okrit, si dhe ujësillësit, si dhe të gjithë projektet e tjera që lidhen me infrastrukturën, por jo vetëm me infrastrukturën, por edhe me kulturën, artin, sportin, zhvillimin e turizmit. Projektet e nisura duhet të çohen deri në fund dhe un kam vizionin dhe përkushtimin e nevojshëm që këto projekte të çojë deri në fund. Luan Topçiu, i diplomuar për gjuhë dhe letërsi, babai i dy fëmijëve, pohet në qytetin e lindjes pas 15 vjetësh shërbim në sektorin e kulturës në ambasadën shqiptare në Rumani. 49 vjeçari i kërkon votat në emër të atij që e quan ndryshim i madh dhe për t'i dhënë fund asaj që e cilson si bunkerizim të bashkisë. Një plagë e madhe, jo vetëm në Pogradec, por edhe në disa bashkitë tjera të Shqipërisë, është një fenomen shumë i rënd që është personalizimi i pushtetit. Duket sikur Pogradeci bën një vend numëror. Dekorohet vetëm një bulevard i vetëm, hiqen vijen plaka, bën nga 2-3 herë punime, kurse 80% e qytetarëve e qytetit është i pazën me dorë, më shumë se 20 vjetë, ka një pamje shumë të trishtueshme, mungojnë investimet publike. Dy rivalët në garën e 8 majt njihen me njëri tjetrin, por kafeja e fundit që kanë pirë bashkë është e para 2 viteve, kur Topçiu kërkoi të merrte një mandat deputeti. Jam njohur dikur, por ai ka të paktën 15 vjet që nuk ndodhet në Shqipëri. Kur e keni pirë kafe e fundit me kryebashkiakun Artan Shkëmbi? Besoj para një 2 vjetësh. Kemi pirë përpara se të kandidonte në zgjedhjet e kaluara. Në Pogradec pritet të votojnë në zgjedhjet lokale të 8 majit 28.000 zgjedhës, të cilët do të besojnë për një mandat të tretë Artan Shkëmbin, ose do t'i japin mundësinë për t'i drejtuar Luan Topçiut. Deri atëherë, gara vazhdon.